Bismillahirrahmanirrahim. Allahu t'i takojnë lavdët dhe falëndërimet, ndërsa të dërguarit dhe të përzgjedhurit të ti Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam për shëndetjet dhe bekimet. Të ndëruar vlezër dhe motra, zbritja e Kuranit në Ramazan, filimi i shpaljes së ti, kontakti i qilit me tokën, manifestimi i përkujdesjes hyjnore për njerëzimin, ndodhe në momente të cilat dhere atëherë asë nuk supozante se e, do të mërnin një zhvillim të asaj për mase. I dërguar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ishte i strehuar në shpelën Hira dhe aty i erdi një kryes madhështore të cilën nuk e kështë parë kur më parë. Mba se nuk e dinte të asë se egzistonin kryesat të atila, përshkak se duke mos qenë akoma pe i gamber, nuk kishte shumë një huri se qfar kishte në botën e të padukshmes. I erdi Gjibrili, e, i deleguar prej Allahot foqiplot, i erdi me mesajin e dritas, i erdi me mesajin e luftës kunder ignorancës, i erdi me mesajin madhështor i kre. I dërguar i sallallahu aleyhi wasallam e përshkruan këtë nëngjarje pasi që i ka ndodhë dhe pasi që si pasoj e përjetimeve kishte ikur me nëzitim, i trishtuar, ishte arratisur në shtëpin e vetë dhe kishte kërkuar familjarve që ta mbolonin nga se nga trishtimi i madhë e këshin kapur ethet dhe të regon se si erdi me leku më kapi, më shtërngoi sa që gati nuk ma nëzori shpirtin dhe më tha leca. Unë i thash nuk ditë ledzoj, a i më rëmbeu edhe njëherë më shtërngoj, po atë shumë sa herën e parë, më tha prapë ledzo, unë sërish i u përgjigja se nuk ditë ledzoj, a i më rëmbeu prapë për herën e trejtë dhe më shtërngoj fuqishëm, dhe pasi më lëshoj, më tha, i kra e bismi rabbi ke ledhi khalak, ledzo me emrin e zotit të ndi cili kryoj, dhe i acitoj pes ajetet e para të surës el alak, që janë pjesa e par absolutisht, e shpalur e Kur'anit, ndërsa në rënditjen aktualit të mushafit, pra të Kur'anit, janë pes ajetet e parat të surës në 96. I dërguar i sallallahu aleyhi vësallem, si kurse edhim, nuk din të shkrim edhe ledzim, mirë po, kjo nuk ishte pënges që mesajji i parë që i erdhe nga qëllit ishte për të ledzuar, përshka këse a i vërtet nuk din të shkrim edhe ledzim, mirë po e kishtë të garantuar të mësoj në mënyrë direkte e përzgjodhe Allahu i madhruar që ta mësoj. Allahu pra kujdesaj për te, që ta mësonte dhe ta informante për gjdo gjë e cila i nevojitej tani më, jo vetëm si njeri i rëndantë për edhe si i përzgjedor dhe i dërguar i Allahu të fuqi plotë. Mirë po, ato fjalë pastaj do të mbeten të pavdekshme, do të i rezistojnë kohës deri në amshim, si porosi e artë për se cilin prej neve që rruga e avancimit filan duke e qitur hapin e par e ajo është hapi i ledzimit. Ndërsa edhe ledzimi e ka kahjen e vetë, ndërsa kahja e duhur është që ajtë të bëhet me emrin e Allahut të madhruar pra njëriju të ketë synim të qartë dhe fisnik, të di qëfar dëshiron të arri, të qesë synimin e vetë sa më largë që është e mundur, dhe gjithë një duke unë bështetur në Allahun fuqiplot, dhe duke e kërkuar mëshiren për krahjen dhe ndihmen e ti, të vazhdoj të hapëroj sigurt, dhe nëse këte e ban ashtu si duhet, sigurisht se do t'ja dalë edhe do të arri. Andaj, porosia e parë mbetet porosia e vazhdueshme e cila duhet të jetë vazhdimisht prezente në jetën tonë lexo. Qofshit të bekuar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.